Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka deklaruar se rekomandimi për çeljen e negociatave është një hap tepër i rëndësishëm, por gjithashtu ka shtuar se do të jetë pikërisht Partia Demokratike ajo e cila do të hap negociatat me Bashkimin Evropian. Sipas këtij, sfida për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Rekomandimi për hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian është një lajm i shkëlqyeshëm për Shqipërinë dhe për gjithë shqiptarët. Reforma në drejtësi, konsensusi unanim për ndryshimet kushtetuese është shprehimisht vlerësuar nga Komisioni Evropian si një kontribut thelbësor i opozitës shqiptare i Partisë Demokratike. Së dyti, ligji për dekriminalizimin për prerjen e lidhjeve të krimit me politikën dhe të politikës me krimin, është vlerësuar botërisht, ndërkombëtarisht, si një hap i domosdoshëm për ecjen përpara të Shqipërisë. A ka shqiptar që beson se Shqipëria mund të ecë qoftë 1 milimetër përpara në Bashkimin Evropian, pa garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme? Është pala tjetër, e cila në dhunim të hapur të zotimeve që kishte marrë, çoi në kuvent dhe miratoi pa konsensusin e opozitës, ligje që bien ndesh me kushtetutën 22 korrikut. Pse e bëri këtë? Sepse, me sa duket, nuk është në interesin e saj zbatimi i menjëhershëm i këtyre amendamenteve kushtetuese. Ne nuk do të lejojmë zhbërjen e reformës në drejtësi. Se edhe kur dorën e ka patur të mbledhur grusht, kjo Parti Demokratike dhe ky kryetar kanë bërë gjithçka dhe do të vazhdojnë të bëjnë gjithçka për të nesërmen evropiane të Shqipërisë. Sepse kjo nuk ka të bëjë me Edi Ramën, nuk ka të bëjë me një njeri, po ka të bëjë me qindra, mijëra familje shqiptare.